Zotis pa ju, para disa ditësh, Kuvendi i Shqipërisë ka miratuar një rezolut për Kosovën. Duhet thënë me konsensus nga majoranca dhe nga opozita. Nuk e di, si e keni parë këtë rezolut? O, në kjo rezolut ka të bëjmë atë për shëndetin politik të klasës politike në Shqipëri, se sa që ka ndonjë efekt për Kosovën. Është një tregu se me gjithat klasa politike në Shqipëri ka diçka për cilën mund të ketë qëndër të përbashkët për kundër gjithat atyre divergjencave dhe përqarjeve që kanë bi shumë çështet e tjera. Kjo të regon, pak të një gjë që duke e dëshmuar këtë klasa politike në Shqipëri, të regon që bëhet fjallë për një para skenës të kumëtore që bëhet fjallë për një kom të etabluar, edhe kjo ka pastaj efekt si them domino edhe për Kosovën, kuptimin që ne bëjmë pjesë, dhe më thonë, kombet tona janë prej të njëtit substrat, prej të njëtit substancë kulturore, etnike, etjerë, dhe kjo jep, dhe më thonë, në këtë aspekt e ndihmonë në Kosovë.